është. Korrekt. Faktu nuk po di nëse munde me thonë, po shpresoj me keni ditën mirë se aty është ora 2 e mëngjesit kam përshtypjen. Korrekt. 10 minuta në 3. Në rregull. Në fakt po e nisim me juve këtë debat të ditës, meqense se të kemi edhe prej larg edhe të kemi vendosur goxha herët mëngjeset, mos marrim shumë kohë. Po diskutojmë sot për kontrollin e ndjenjave të brendshme, për zemrën, për trurin, mënyrën se si menaxhojmë njërin, mënyrën se si menaxhojmë fakt tjetrën. Kush kë e kontrollon toni sipas jush? Një përgjigje të shkurtë. E më pas e diskutojmë edhe e zgjerojmë tutje. Zemra na kontrollon ne apo ne zemrën? Kjo pyetje se kush kontrollon kë, zemrën neve apo ne zemrën, për mua është telohet në një pallësim delikat midis betës son të ndërgjeshme dhe biologjisë son themelore. E kjort, në fakt, unë po du me marë një për... Përgjigje në fakt e kjo pjesa se zemra ne apo ne zemrën? Nga njëra anë, a i qasë si një prej metaforave të rronjësuar apel në kulturën tonë njërzore. Ata të zemrën si selia emocioni dhe vetbetës. Nga na tjetër, a i heton një mardënjën me disë vullnetit tonë të ndërgjeshëm dhe sistemeve të pavullneqme të trupit tonë. Duke folur si një shkencëtar dhe si një ekspert i sjelljes, zemra funksionon në kontrolin e sistemit nervor autonom. Një pjesë integrale të trupit tonë që regulon funksionet e pavullneshme si rrahjen e zemrës, për shembull, ritmi i frymëmarrjes, tretja më shumë, pamenduar e të vetëdijshëm. Ky sistem përfshin dy nën sisteme kryesore, sistemi nervor simpatik dhe parasimpatik. Këta dy trupa punojnë së bashku për të ruajtur rrahjet e zemrës tonë, duke përshpejtuar ose ngadalësuar sipas nevojës ditore të momentit. Një përgjigje interesante, elaboruar mjaft mirë. Në fakt, e ne do e diskutojmë këtu në studio, më pas të ke mundësi me na dëgjuar dhe me ndërhy kohë pas kohë, po padyshim se edhe do të pyesim lidhur me secilën pjesë që e diskutojmë për gjatë minutave në vazhdim. Po rikthehemi në studio dhe po nisim me Odën këtë rast. Përgjigje trufe Odna, po besoj je familiarizuar deri diku me konceptin e emisionit. Kush këtë dëgjon? Ne zemrën apo zemra ne? Të dyja të ndërsjellë, por nëse duhet me zgjedh patjetër njënën, atëherë truni zemrën. Truni zemrën. Vlera, cila mendon se e kontrollon këtë pjesën? Blendi mendon që si njerëz jemi më të prinur me ndëgju zemrën, po që duhet një farë balancime. Po prap mendoj që ma shumë veproj me zemrë. Ma shumë veproj me zemrë. Imi ullë gabim, shtu vëmë togët. Nuk jeni të të njëjtit me ndërë. Milinda, Blendi, pa dyshim që nuk është të këtë gjithë njerëzët e njëjtë, pasi që nuk funksionon gjithë një sajmër, po mendoj që në shumë mitë, njerëzët më shumë ndëgjojnë zemrën, ndoshta se sa trunin, por unë mendoj që du të me qene këndërta. Trunin me ndëgju me shumë se zemrën. Vëhet diçka tjetër, më pak me ndënë që është. Jo, që e më të thonë fillim debatit të ajë normal. Fillim debatit të vajtë, që është mendime. Mire mi e që ashtu i shkojnë. E jo, për që jemë, si po bëtë që ne projnë vetëm me tru. Pyqën e se po e kam kjorë, pa ka shumë përgjigje. Jo, jo, si shumë vetëm me zemrë, shumë i tajë. Për që jemë popël, që veprojmë gjysma prej tyre, shumë njërë stresin. Unë ndoj që verdiktin final e jep zemra. Edhe dësh me qenë zemra, dhe më thonë. Oke, me ndonë që do të dëgjojmë zemra. Unë gjithmonë flasë prej me jenë, që kam silët në për tru. Me njëzë më akseptu zemra. Në fakte arrova dhe krejnë fillim e prezentu që vali se dhe nashvalohës dhe to. Nga e dhe ati personale. Pak shako. Po, unë i qëndroj që zemra është... E kjort, edhe je i mendimin dhe të se zemra na kontrolën ne. Absolutisht që po, mua po. Në përgjësi, sepse studim shkëtësor skemi. Edhe në përgjësi me ndoj po, kisha dosh me pas edhe në përgjësi, truni me u largu pak pej... Jo, prej funksionit, zotë më së bom me largu prej funksionit, mirë po, këtu mendimet që veprojmë vetëm me tru, më ndoj që janë shumë gabushme. E kjort, Voli. Pa, kjo është tema për cilën po diskutojmë sot. Nga kjo moment pranojmë edhe telefonata në numrin e telefonit +33 4